Përshëndetje. Duke sensibilizuar lidhur me problematikat në qytetin e Shkodrës, dy janë problematikat më kryesore: parkimi i gabuar në korsi të bicikletave dhe parkimi dyshe. Problematika kryesore është dhe mjetet që çarkullojnë në qytetin e Shkodrës me xhamatezi. Problemi tjetër në qytetin e Shkodrës, duke anashkaluar ose duke mos ketë përplasje mes lejtuesit mjetit dhe punonësit policisë, do futet mjeti inteligjent në qytetin e Shkodrës, i cili do bëje masat e gjobave do i bëje në mënyrë automatike. Çdo shkelje që konstatohet. Pra, nuk do ketë më flet gjob në përxhama ose punonës policie me bloqe në dorë, po do jetë do niset me flet gjob dhe me fotot brenda 5 ditëve. Ja. Lidhur me mjetet me xhamatzi, do ndëshkohet më tepër dhe me masa maksimale për xhamatezi, pra cilët do t'jenë të certifikuar. Pra, do t'a përmirësojë shumë mjeti inteligjent. Për një kohë shumë të shkurtër, mjeti inteligjent bën konstaton të gjitha shkelet, parking dyshe, parking korsi të bicikletave. Pra efektivit e rendit dhe policisë rrugore nuk do të vendosin më gjoba dhe do t'i lihet vetëm mjeti? Jo, do vendosin gjoba dhe patrulla përgjishme dhe shërbimi policisë rrugore, por mjeti inteligjent do jetë më kryesor në qytet, në qytetin e Shkodrës. Do lëviz në të gjitha zonat e qytetit? Në të gjithë qytetin. Pra mjeti inteligjent nuk është vetëm për shpejtësi, por është vetëm edhe për parkimet gabuara. Zona më problematike është Napa Rusa në fund të Gjavdjeve, nga Shatërvani në drejtim të Rusit dhe Debraçit, nga qendra, të cilët ka dhe më fluks, në fjalë dhe më dinamik të punës dhe të trafikut. Kur do të fillojnë këto projekte para? Pra kur do të fillojnë makina inteligjente? Makina ka filluar punë, por nga ky moment e mrapa do jetë më aktive. Më aktive. Pa. Edhe diçka tjetër. A keni dini që Shkodra ka një plan qarkullimit të 22 viteve më parë, të vitit 2000, ku ka kënë sporta Koçi. Pa rjell, gjithë këtë ujë ne vazhdojmë në planin 22 viteve më parë. A përbën shqetsim kjo për ju, apo si policinë të dore kjo situata e një plan tjetër, në shtuar mjetët në qarkullimit? Janë shtuar mjetët në qytetin e Shkodrës, por çdo drejtues mjeti, pavarësisht shtimit të mjeteve, duhet të zbatojë rregullat e qarkullimit rrugor. Edhe diçka që të shqetësuar me çështën e ndodhur në mjetin. Para pak ditësh ka pasur një protestë me mjetet e taksikave të shtëpisë të shqetësuara për shkak se poluhen nga një formalitet. Disa metra më tepër të fundit ata kanë një taksi që punon në qytet. Si të vetëdor të ka një plan për policia rrugore. Është bërë një plan masash lidhur me këtë fenomen. Është bërë një plan masash lidhur edhe me gjobat e prapambetura të paluhur dhe për shërbimin taksimeve.